Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ja ku po takohemi sot sërish së bashku për të ndarë me ju historinë e radhës. Do të flasim për historinë e Rinës, një histori që në fakt është shkruar nga nëna e saj, zonja Bilkis. E mërzitur e stresuar me veprimin që ka bërë e bia, zonja Bilkis ka dashur të ndajë dhimbjen e saj. Jam Belkisa, një grua nga Shqipëria, nënë e vetme e një vajze që e linda me gjithë zemrën time. Rina. Kështu ja vura emrin, sepse doja të ishte e pastër si rezja e dritës, e qetë si ujë dhe e ndritshme si një fill drite që hyn në zemrën e erët të botës. E rita me mund, me djers, me sakrifica. Kam pastruar shkolla, kam larë shkallë pallatesh dhe kam ndëruar jetëra punësh për t'i bler librat, rrobat dhe gjithçka që Rinës time i duhej. Nuk ka fjalë në këtë botë që përshkruan dashurinë që kam pasur për të. Dhe kur e dëgjoni që kam pasur për të, është shumë e vështirë për një nënë në fakt të thotë për fëmijën që kam pasur, po çfarë ka bërë kjo Rinë që zonja Belkisa e ka marrë me kaq shumë dhimbje këtë pjesën. Babin nuk e njohu kurrë. Ai na la që kur ajo ishte një foshnjë. Më tha që nuk ishte gati për të qenë prind dhe unë nuk e luta. U betova që do t'isha një nënë edhe një baba për të. Dhe ashtu bëra. Se la shkur pa buk, pa këshill, pa përqafim edhe pa lutje. I fola gjithmonë për moralin, për dinjitetin, për përgjegjësinë. E rita me frikë, Zoti dhe me dashuri njeriu. Rina u rit bukuroshe, e zgjuar dhe e ndjeshme. Shkolla jetës të mbar e shoqëria e donte shumë. Unë lutesha për të çdo natë. Lutesha që Zoti të më shpërblente mundin me një jetë të ndershme për të. Dhe kur ajo më tha se ishte dashuruar dhe se donte të martohej, unë qava nga gëzimi. Djali dukej djali mirë, i qete punëtor, nga një familje e rregullt. Bën dasëm të bukur. U martuam dhe pas një viti, lindëm një vajzë të bukur sa vetë dielli. Mendova që misioni im si nën mbaroi. I dhash jetës një bi dhe ajo që po ndërtonte familjen e saj me shumë dashuri. Por Zoti nga një herë lejon errësirën të na bjerë në sy, që të shohim se sa të dobët ne jemi. Një ditë pas 3 vitesh martesë vura re që Rina kishte ndryshuar. Fliste më pak, fshihte telefonin, u bënte nervoze dhe tepër e përhumbur. Fillova të ndjej diçka të rëndë. Një mëngjes, burri i saj erdhi në shtëpinë time, i zbardhur në fytyrë si qefini. Zonja Bilkis, e zonja e shtëpis, më falë që po ta them, por vajza juaj më ka tradhtuar. Mu ngrin gjymtyrët, mu erësuan syt. I thash, jo, nuk është e mundur. Por ai kishte fakte, mesazhe, fotografi, zëra dhe gjithçka. Ajo kishte pasur një lidhje jashtëmartësore me një koleg të punës. Dhe nuk mjaftoi kjo, por më pas mbeti shtatzën po nga ai. Kur e pyeta fillimisht, më gënjeu, por kur pash në sytë e saj një shikim bosh, pash që nuk ishte më vajza ime. Më tha me një zë që s'do ta haroj kur. Po, kam bërë gabim. Kam mbetur shtatzën dhe kam abortuar. Por lëre se kaq. Më e tmerrshmja nuk ishte aborti. Ishte ajo që bëri më pas. Trupi ati ëngjëlli të pafajshëm. Ajo e futi në një qese të plastikës dhe e hodhi në shpellën që ndan lagjen ton nga përroj. Në shpresë që do ta merrte ujë, që të mos ta merrte vesh askush. Dhe Zoti, që nuk lejon padrejtësi,
E çoi vajzën në një gjendje që nuk ja uroja as armikut. U zbudallua fare. Filloi të shikte ëndra të tmerrshme, të ulëriste natën e të fliste me veten. E qeshur dhe e frikshme në të njëjtën kohë. Mjekët thanë që kishte stres post-traumatik. Por unë e di që nuk ishte vetëm kaq. Ishte mëkat, ishte ai mëkat që e zuri nga brenda dhe nuk e linte më të merr frym. Që nga ajo ditë e kam mbajtur të mbyllur në dhomë, jo si burg, por si mbrojtje nga vetja, se ajo vajzë që e linda me dashuri e bëri zemrën time copë me copë. Çdo natë ulem pranë saj, i kre flokët, mbaj dorën, i flas me lutje, por ajo nuk është më ajo që unë e rita. Ndonjëherë më nje e ndonjëherë më thret mami. Ndonjëherë më shtyn dhe më thot ti më mallkove. Jo bi, unë s'të mallkova kur, të bekova, por jeta më doli mallkim. Ndonjëherë e shikoj kur fle dhe më duket si një ëngjëll. Ajo fytyrë që dikur ndriçonte dhomën me të qeshura, sot është zbehur, e lodhur, e humbur në mendime që vetëm ajo i di. E pyes veten çfarë gabimi bëra si nën? A mos isha shumë e ashpër? Apo ndoshta shumë e butë? I dhash gjithçka, por ndoshta nuk e mësova si të mbroj shpirtin e saj nga e keqja. Më kanë thënë që të mos e fajsoj veten, por kur je nën, çdo plagë e fëmijës bëhet fajtore në shpirtin tënd. Më kanë ardhur njerëz se më kanë thënë ta çoj në psikiatri, por si ta çoj, si ta dorëzoj në duart huaja. Kur ajo dikur vinte më përqafonte dhe më thoshte, mami, je gjithçka për mua. Si të pranoj që vajza ime është kthyer në hijen që nuk di më të dalloj të mirën nga e keqja, po mbaj vet, e laj vet, e ushqej vet dhe çdo ditë më shumë më duket sikur jam unë që po harohem nga vetja. Kam kërkuar ndihmë në kishe në xhami, kam folur me njerëz të Zotit me hoxhallare me priftërinë. Më kanë thënë të fal, të lutem, dhe unë lutem çdo ditë, por falja nuk është aq e lehtë sa ti ngëllon. Nuk është si të thuash e kam falur dhe zemra të pastrohet. Falja është një betejë që të lufton çdo natë kur shtrihesh dhe përfytyron atë fëmijë të pafajshëm që nuk u lejua të vinë në jetë, dhe kur përfytyron vajzën tënde, që e mbante në barkun e saj dhe e hodhi si një bar të padëshiruar në ujë. Por gjithsesi jam nën, dhe nënat nuk i hedhin fëmijët e tyre. Unë nuk do ta hedh kur rinën, do të ri me të, do të vdes me të, nëse është nevoja, sepse edhe nëse më ka tradhtuar ëndrrën time më të madhe, ajo është gjaku im. Dhe ndoshta një ditë Zoti do të ketë mëshirë për të. Do të pastroj shpirtin e saj dhe unë do të jem aty për ta përqafuar jo si për të kaluarën, por edhe për një shpresë më të re.